Të mërkurën dhe të mbatë dhe takimi radhës në mes të dy grupeve teknike mes Kosovës dhe Serbisë. Në këtë takim të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe Këshilli i Byrove Evropiane do të diskutohet për aspektet teknike të zbatimit të marrëveshjes për njohjen reciproke të sigurimeve të automjeteve mes dy shteteve. Kjo marrëveshje u nënshkrua më 23 qershor në praninë të kryeministrave të të dy vendeve, si dhe përfaqësues së lartë të Bashkimit Evropian Frederica Mogherinit. Me datën 5 gusht do të kemi një takim në Bruxelles dhe mbas asaj më njëherë fillon zbatimi. Mund t'ju konfirmoj se dialogu vazhdon nivelin teknik, edhe mund të ketë takim nivel kryeministrash, e gjitha varet nga dinamikat e bisedimeve teknike. Marrëveshja ishte para parë të hyjë në fuqi më datën 24 korrekt, gjë për të cilën institucionet e Kosovës ishin deklaruar se kishin bërë përgatitjet e nevojshme, por fajin e kishin autoritetet e Serbisë për mos përgatitje. Delegacioni i Kosovës pret që kjo marrëveshje të fillojë të zbatohet jo më larg se para datës 10 gusht. Gjatë mërkurës, delegacioni i Kosovës i udhëhequr nga ministra për dialog Edita Tahiri pritet të ketë një takim me presidentin e Këshillit të Byrove Evropiane Jean Zeners. Gjatë këtij takimi do të diskutohet për mundësinë e thellimit të bashkëpunimit në mes të Kosovës me theks të veçantë të Byrës Kosovare të Sigurimit dhe Këshillit të Byrove Evropiane, zbatimi i kritereve nga ana institucioneve përgjegjëse të Kosovës dhe perspektiva antarësimit të Kosovës në Këshillin e Byrove.